Tregut letrar në Lezhë shtohet një botim i ri. Gjelina Maçi Keçi sjell botimin me poezi Bija e Diellit. Libri i dytë poetik i autores Gjelina ka një titull të bukur metaforik, Bija e Diellit. Ka një metaforë që buron nga viset ku jeton dhe nga viset që asaj i përkasin nga rënjët e hirshme, siç janë ato të alpeve të veriut. Me të drejtë çdo lexues në përgjithësi dhe ai Gjelinës në veçanti pyet: çfarë të reja sjell libri i dytë i saj? Libri i dytë ka mjaft rëndësi që bëjnë atë një vëllim dinjitoz. Larmia tematike, një këndvështrim mjaft social, një temë dashurie e trajtuar me lirizëm të spikatur, e bëjnë atë mjaft të pëlqyer. E pra, kjo ndjesi të vjen edhe kur lexon vëllimin e dytë të poetes Gjelina. Ai mban vulën e vendit ku ajo ngjizet, filizon dhe bën frytet aty. Ani se jeta të dërgon në të tjera dyer, aeroporte, dogana, rrugë të ndryshme. Mjaft poezi në vëllim kanë temën e dashurisë, një vlerë mjaft njerëzore që njeriu e dërgon nga brezi në brez, për herë e më të bukur, sfiduese. Në shumë pika, poezia e saj ngjan me një dialog brezash, ku secili i dhuron tjetrit gjëra më të bukura, visaret e shpirtit, bashkë si tregimet poetike që ajo na shpalos në vëllimin e saj. Këto e bëjnë lexuesin të futet sa në kufin të reales, aq edhe të gojdhënës. Ajo është e bukur, lozonjare, ëmbëlsirë, e një dhimbje njerëzore gjerna ashtë, shpirtin e ka si kopësht me trëndafil, e gjën gjilpërën e vogël edhe në kasht, a i fleni qetë pranë frymës së saj, ajo e pa gjumë bën dialog me hënën, kur shikon yjet, lumturohet si zanë, se a i me siguri ja ka marrë zemrën. Atje në botë të saj e fton diellin, mëngjesit të vesuar i dhuron ëmbëlsi, ajo është dashuruar me jetën, me qiellin, shpejton ditës, ti fal vetëm mirësi. Habitet ai, se ku e merr gjithë këtë forcë, në sy e shikon, e don me gjithë shpirt, nuk e din që femra është qenje e fortë, kështu ai nga ajo merr gjithë një dritë. Ajo sy djelta, gëzon edhe kur bie shi, me shpirtin luftarak kalon çdo mur. Bija e diellit është mbushur me dashuri, e shpërthen në ngjyra si zambak në gurë.